gabim formulën e saj të magjisë. Fjala që bëhet më gabim tek të rinj? Një ndër prej tyre që mund ta përmendim. Po në lidhje me ën për shembull. Po janë të pafundme, që kur thon shumë, që kur shkruajnë detyrë shtëpie, detyrë shtëpie kanë shkruar me qindra herë në jetën e vet, dhe detyrë shkruajnë pa në fund dhe po mua më tmerrojnë ata të cilët shkruajnë mirë pa ose shumë pa, është një tmerr, nuk mund të ndodë, do të thënë, nëse dikush do më shkruaj shumë pa, unë do t'i vendos një kryq të madh. Mos i kthe përgjigje. Kjo nuk është vetëm tek shkrimi. Sepse tek fjalët e tjera ndonjëherë dhemur e mirë kupton, po të thua shumë mirë, ëh, dhe tek e folura. Kam futur edhe pak edhe kryeministrin dhe kam dhënë çfarë gafe bën kryeministri aty? Jo, kam dhënë idenë që ashtu siç kemi një mësuese gjuhë në shkollë që është shëruesi i detyrave të shtëpisë, ashtu duhet kemi edhe në çdo institucion shtetëror, duhet kemi në rrugë ne shikojmë shumë gabime nëpër tabela, institucione shtetërore duhet të jenë shumë të kujdesur. Redaktor patjetër, sepse nuk mund të jemi të gjithë ditës, secili ka pozicionin e vet të punës dhe redaktori dhe një shtet që ka një gjuhë shumë të, domethënë që i vë kujdesin gjuhës, duhet ta ketë patjetër në çdo institucion. Dhe nga ana tjetër, edhe programi shkollor që tek e fundit 2 orë ka gjuhën, nga domethënë matematika e ka 5, duhet patjetër ka 5, gjuhat letërsia janë bashkë dhe kanë 4 dhe që i bie gjuhat ke 2. Tani ky është identitet kombëtar, ti mos përdorimin e drejtë të gjuhës e fillon që kur ti le në arrest. Po i lë 2 orë në ose program. Ose për shembull, së bashku që vazhduan, vazhdon akoma të shkruhet bashk, dhe ndërkohë ajo shkruhet e veçuar. Mirëse erdhe, është kaluar, ndoshta për shkak të shumë kritikave para 6-5 viteve. Do kthehemi përsëri. Tre nga librat që sjell Pupza, edhe ndalemi dhe pak tek ombra, çfarë ke sjell? Në fakt, për ombra ka një lajshmëri të sjelljes të kulturës. Dua të them që ne nuk përqendrohemi vetëm tek letërsia anglofone, megjithse unë të parin do ta filloja aty sepse është edhe më i rëndësishmi. Por kemi sjell si vjet letërsi jashtëzakonisht të bukur nga Lituania. Unë do ta filloja me Tulën. Lituania, një shkrimtar i madh lituanez, i cili gjithmonë kur ky libër është prezantuar, botuar në gjithë gjuhët e botës, i thuhet që nga kritika lituaneze që këtë libër e ke shkruar për vete, sepse vërtet ky është një libër që edhe kur ti e lexon të del nga shpirti, libër për dashurinë, libër se si dashurohet, edhe si mbahet kjo dashuri, por dashuria si ndjenjë nuk gjendet vetëm tek një intelektual, thotë. Jo, edhe ai njeriu i dehur di të dashuroj, por një mënyrë të shkruari jashtëzakonisht ekselente. Dhe un po ju them Flori që gjërat e bukura, letërsitë e bukura nuk vijnë vetëm nga letërsia amerikane apo angleze, të cilat vërtet i respektojmë edhe i duam fort edhe i përkthejmë, po ka dhe autor shumë të mirë nga letërsitë cilat ti befasohesh. Për shembull, studiuesit mendojnë se Tula është roman autobiografik, po, dhe Tula është një personazh i vërtet. Ata janë shprehur se ky rrëfim është një himn për dashurinë e vrarë. Po. Për dashurinë.